Reagentit të lensit fitohet duke I shtuar sasi të vogël të hidroksidit të natriumit në tërësirë ujore të nitrat argentit. Kjo formon një precipitat me ngjyrë të zezë të oksidit të argentit. Pastaj, përzierjes I shtohet amoniak për të shpërbërë depozitën e formuar të oksidit, sepse formon komponim kompleks me kationit të argentit, pra hidroksidin 2 amoniakor të argentit. Ky reaksion ka gjetur përdorim të madh në prodhimin e pasqyrave dhe topthave nga argenti për zbukurim të bredhit të krishtlindjeve.